Na fillojmë e shohim se si bëhet fillimi. Po. Të ju japi herë më në një nga një. Po, Që fillimisht duhet bëhen, ne i thujmë spik. Po, Neni. Po, peni. Po. Edhe bëhet në kitë... Zinxhiri. Zinxhiri, edhe mund t'i thujmë zinxhiri. Po. Për zinxhirin. Unë e kap penin, do me thënë që duhet kap, për mos me ngarku shumë gishtin këto, se disa e ngarkojnë shumë gishtin. Po, edhe mund të kapet edhe thjesht. Po, edhe kapet edhe thjesht. Pozicioni grepit duhet se ja ku është shtypun, e duhet me dalë ka ftyra. Me ftyrë ka ftyra. Edhe se Me dy e po. Aty fole. Aty më, unë s'kam emocione, por është fija që... është e pa dhe mirë.